Kristjan Asllani pritet të jetë në stol ndaj Fenerbahçes. Trajneri Sergen Yalçin do të befasonte kështu mesfushorin shqiptar, pikërisht para ndeshjes më të rëndësishme. Për sfidën e së dielës, më 5 prill, projektohet ky ndryshim në mesfushën e Beshiktashit. Asllani kishte fituar vendin e titullarit të padiskutueshëm te Beshiktashi. Po ashtu rezultatet pozitive nuk kanë munguar, ndërsa në rast fitoreje ndaj Fenerbahçes mund të ëndërrohet vendi i dytë. Ky vendim do të vinte fill pas pushimit për shkak të kombëtareve. Asllani i luajti të plota të dyja ndeshjet ku kuqezinjtë u mposhtën. Po ashtu gjatë kësaj kohe, është treguar se Beshiktashi pret ulje nga Interi për të blerë kartonin e Asllanit. Nëse ky i fundit qëndron në stol ndaj Fenerbahçes, atëherë skenare të tjera dalin në horizont. Beshiktashi kërkon që të mbajë Kristjan Asllanin, që është aktualisht i huazuar nga Interi. Nuk do të jetë aspak e lehtë pasi klubi turk synon që të ulë klauzolën e përfshirë në kontratë nga Interi. Zikaltrit presin të përfitojnë 11 milionë euro nga shitja e Asllanit. Beshiktashi ndërkohë nuk është i gatshëm që të shpenzojë një shifër të tillë. Drejtuesit duan ta mbajnë Asllanin në skuadër, pasi kanë aprovimin e trajnerit Sergen Yalçin. Ky i fundit ndërkohë ishte pikërisht ai që e pa Ernest Muçin si të tepërt te Beshiktashi. Asllani regjistron tetë paraqitje deri tani me klubin turk. Gjatë kësaj kohe ka asistuar edhe një gol. E ardhmja e Kristjan Asllanit mbetet në pikëpyetje, Beshiktashi e huazoi me të drejtë blerje nga Interi, megjithatë deri tani nuk është vendosur asgjë. Drejtuesit ndërkohë po presin fundin e sezonit për vendimin përfundimtar. Shifra që duhet për të blerë kartonin i kalon 10 milionë eurot, për këtë askush nuk dëshiron që të nxitohet. Beshiktashi po ashtu synon që të përfitojë zbritje nga Interi duke e bërë që të jetë skenar i ngjashëm si me Ernest Muçin. Për këtë të fundit është Trabzonspori që kërkonte zbritje. Gjatë kësaj kohe stafi i Beshiktashit po e monitoron me kujdes Asllanin. Procesi i adaptimit në klub është po ashtu i rëndësishëm, përpos asaj që Asllani do të japë në fushë për pjesën e mbetur. Vetë stafi i ka pritshmëritë e larta, pasi ishte zgjedhja e tij për ta afruar pas huazimit të dështuar te Torino. Transferimi i Kristjan Asllanit te Beshiktashi në merkaton e janarit ishte deri diku surprizë, pasi mesfushori kishte refuzuar oferta nga jashtë Italisë në ditët e mëparshme, por me sa duket Beshiktashi ka pasur një ndërmjetës të veçantë në rrugën për të gjetur akordin me lojtarin, por edhe një person nga i cili të merrte informacionet për mesfushorin e kombëtares shqiptare. Emirhan Ilkhan, futbollisti turk i Torinos ka zbuluar për TRT Sport se klubi i Beshiktashit nga i cili ai u transferua drejt atij të Serisë A në vitin 2022 e kishte kontaktuar që të mësonte sa më shumë për futbollistin shqiptar. Asllani ishte një nga njerëzit me të cilët shkoja më mirë në radhët e skuadrës. Persona nga Beshiktashi më kontaktuan para transferimit të tij, ata më kërkuan informacione, teknika e tij është e nivelit më të lartë. Unë shpresoj që të jetë shumë i suksesshëm te Beshiktashi, tha futbollisti turk i cili më pas zbuloi se edhe Asllani i kishte kërkuar këshilla. Unë i tregova për tifozët e Beshiktashit, Stambollin apo ambientet e klubit. Unë ia tregova gjërat edhe me detaje, zbuloi lojtari i cili me sa duket ka pasur një rol të rëndësishëm te kalimi i futbollistit shqiptar në klubin turk.